Në se një herë ti O Klevizo, çokatore do po le, o a çfarë Klevizo, jetë. ça, o Klevizo, po tallesh me mua ti tani, me, me mjekën. Mos u bu se kena shokë, burroq. O Klevizo, ça ke që tallesh me mua? Hajde bëjmë si kur zihemi që të të dështojmë. O, I ka lese, fare, lese, i ka o, fare. lese, hajde. lese. Bravo qoftë Klevizo, s'ka gjë. Po i ka vlla ça thune. Për ditë. Po le, Ja, mos Po pre nga mjekra, valla. Po pre. Qa, për qa ma qoni live-in? Ja, mos ma qoni trave, ju mos ma qoni më live-in, ja. Jo, po. O shok, unë mos ta çaj trapin, jo valla. Shok, a do ikni tani a si keni ardhur? O shok, do rrish mirë ta bëj blog. O baba, rrisni me ty s'kam gjë, ti e Po peshin. do çuni, po do çuni ta bëj blog. Se qesti. Dasi kot. Fix Olsi në versionin e Klevizit, do ne. A kemi si të duk skenari, a jam për aktor? E di që nga bërë atë natë klima për një tekst slim, so më. E ke ndru, e ke ndru cigare ti? Jo, slim se. Do ndërroj se ka 10.000 paketa. Si jam modës ka bërë si nek bëj zari fare sot. E për veten e këtë vis qa tipi isha. Imagjino me të bëj tip kështu tani me ti ka live. Ah, i ka ne, mos e çani trapin, ça keni? Anyway, po sa lekë marrë te filmi o Kleviz? Ë? Prap ke Sa lekë marrë lekë te kjo, filmi? kjo babale, po ç'duhet ti Po sa fal, lekë marrë. ja pas se vija në ciklet ashtu. Po se ma bëj po bëjmë. apo? Ja, po le. po, po. Bëj nga një lajm. Do sa, po ma, do sa ka falë edhe fala se ka shokë, po se s'ka ndonjë gjë. Po ai 2-300 lekë që ka dhënë jo. po. Po jo, Jo, se tani ky është, ky është, ky Po është. pse ça Po, Klevisi vlla, vetëm pa ky- lekë ose për 300.000 lekë s'është për tallkarin, mos i qiro tash. Po pse? O vlla, në gjë këtu Klevisi tani është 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 në fillim të karrierës. Ai ai nuk ka nda pazar, ta japun me jetë, s'ka nda pazar, thjesht çka ka dash Driloni me respektu e ka respektu. Një nga punë gjë. Po mirë me se Me thënë Driloni e drejtën, respektohet edhe Me pa çka kam film pa fare. unë, me çka kam pa unë dhe me çka kam uh, analizu unë, unë mendoj që ai Klevizit i kanë nxjerrë një pije, dhe kupton edhe e ka la Mos u modelin. gut, mër, mër të shifsh arap, mos u gut. Fol mirë, mër të shifsh arap. Se gutesh, mër, pjedh motra, se pas edhe emrin mos u gut. Mër të shifsh motra. Se ishin me lekë dhe pesë paketa slims. Po po bale, mos na provoko vlla. Po po mendojnë çunat për kokë plakës. Lere çfarë thonë më ata, por i dhe lezon ata ti. Jo, jo, po thoshte Olsi, po shkruajtin privat. Po çfarë po thoshte Olsi, Olsi po fillonte këtu la tabela qiti. Olsi ka durët tu. Apo që të peqinës me numrin e Olsit. Jo, unë shkruajta. Po se pas të te filmi, është dy si Kleviz, jo çuna, s'është e njëshi. Vodafone, ruani afatin e përdorimit të paketës që ka përfunduar. Po Klevis, po me Laertin, ke laj pjesë? Po në Mbaroi 50 ditë oferta. ke dyta, o respekt. Klevis, o Klevis, po me Laertin, ke naj ke naj pjesë me Laertin? Në Glock. Ha? Me me Laertin, ke naj pjesë? O të last. Ua, dhe, po, po, ti ka meqa dhe, i boni gabim O, berberi, që dhe, O, ando se ti Si punon te s'do i Vodafone, berberi, shike e? çik eh, numrin e U Klevizit. qefa. Në emër tate ke, në emër tate ke numrin e edhe, Klevizit. jo, Kjo, që valla. Numrin e telefonit, në emër tate ke. nuk e kena Po kush po thot? hallin e Qa? mustaqën. Jo, po të pyes unë valla se kam të shokun Andi punon te Vodafone, po ashtu të bëj ofertë mos më në interneti, apo jo. Jo, e kam unë këtë këtë Wi-Fi në shtëpi. sot. Ah, okay. Jo, jo, Ando, pas më Wi-Fi te shtëpia, po lere. Një më natë do të thotë. A vë? E ke të do të Po më mirë me, sa të mirë me këto që mirë, ta. Po fol për, për hallet e tjera. O, o njerëz. Po E kam pa një natë Klevizin te rruga duke ble pica Driloni te rruga DRS. Po mirë çfarë lidhje ka? I bëft mirë. Ku është rruga DRS? Se di rot. Ju mori para, thot ke aja. Po me aja pare, ti E ka bllokuar është rruga. hajde provoj. Durrës valla, rruga Durrësit valla, te rruga Durrësit. Hajde të testojmë. O Kristina. Ela moj. Ti kanis. Hajde provoj di herë. Qa problemi ka valla, me ato kam qenë valla. Kemi ka marrë, ka marrë pizza, kam lënë. Ka në gjithë. Bëft mirë valla. Respekte. Qa do thotë? Ore të bëft mirë ore. Është sot shumë e zëm, e zëm, po zë shumë. Jam me Olsin tani unë se me ty, Kala, je mirë. se me peshin. Klevis, I'm good, good. How are you? do Po bëjmë na lojë hajë bashkë. tani, Klevis, do bëjmë Ore. lojë bashkë. Kush hum ti tek ashash. qa ore? Qa thua, do të vazhdosh prapë? Pa bale. Info e sigurt, thotë, Klevisi ka rraf një Pas xhaja ishin tek fare, lagja e vet thotë. para një viti se hidhe plerat jashtë, akoma zihet me të xhajën javë për javë. Kush thot? Kë ka rraf ti e Klevis në lagje? Kush thot? o? Njeri këtu. Ne i do ti tallesh atë. Ti e Më ka rraf vërtet, si kështu thot. ti e ka vërtet se sa kush është. Pudull, pudull. Rraf Duan sta me pudull njerëzit është. edhe. Po ti ço la gjelin, o vlla. Po ti paske gjelin, ço ka poshin kokat. Unë dua. Ol, po. Oktavis, Oktavis, do do bëjmë lojë tek e tek bashkë. Kush hum gris kapela. Po se çfarë do të bëjmë tani, do ndal në kamën unë. Hej, hej, Vivica. Ore, ke fol gjë, Aha. ke fol gjë me atë grekën në telefon ore. Jo, Rritet vllai, kaq rritet, Pse? rritet. më. Ol, Është sa një që vjeç. që Është di, një më vjeç. përbon një kështu kur ishim në live, parë mbrëm që ishim bashkë. Më dërgoi një foto kështu në Ol, se sa që fshirë. qenë në? Që e shikon njëre dhe fshirë. Qenë ka emrin Bingo. Pinko? B Aty B kur ishte në live, Bingo. jo dërgoi kështu direkt dhe kaq. Pa foto. Qeni ka pasaportë spanjolle Ore shok. Franci, ku je ti me Edhe Lali? mund s'kam S'kam fare. pasaportë. Ne bi malit. Ne kemi në Kush është Hektori, kush është Hektori, xhaja jote o Klevis? Si vlla? Hektori, kush është xhaja jote? Ku kam ku kam me me shne xhaja im. Ore të tallin ju ore. Me mu tallin ju? Ti thot njëri thot Hektori, ti thot Viktori. Po ndajni mendin ore. Po s'kam ne kem unë xhaja fare. Gjitoni është thotë, jo xhaja. Nostra vita, të shqipshim këtë fisin. Nga më e madhja të me të vegjël s'kena punë, po nga më e madhja ke më e bukur, nga më e shumë tuta ke më e keqe. Shqipsha tezën, kjo. Viktori jo Hektori. O shoku, ai lart e ka shkruar Hektori me rob shtëpi, shife mirë, lexoje mirë. Hektori ka shkruar. Pyete një herë do bëni bashkëpunim me Big Show-n? Jo, me Big Show-n s'e bën ai. Edhe po të doj ky s'e la unë, nuk du ta bëj me Big Show. Big Show është intrigant. Big Show atë ditë që ky nxori muzikën, tha nesër në orën 6 kur nxori muzikën do hedh një këngë dhe këndoi këngën e këtij të këndoi live. Pse është? E modifikoi, po kota tallësh me këtë. Ja, po të Po, bo. nxirja Big Show ka poshin për inati ja. Nxirja këtu ka poshin. Edhe ky më thuj këno më mirë se ty mëngjes. Po Pse ke qenë Darian Çani ti Klevis? Po. Po s'ka gjithandej ke pas cilë motrë. Qa ti klevisin të valla. Po Klevis, ku ishe kjo Arjan Çani ishte tani në emision? Olci, e di ku e ngra pilafin di, vlla. O Ismail, Lagja ime. E baza. Po ç'a bën atje valla, komentet Takove mbyllur, çuna? e çon në radio dhe live-in atje dhe rri vetëm tek pullë në darkë. A i takove çunat aty? As shkruan dot njeri asgjë. Ne shkalova aty dhe unë një pilaf, kaq. Pse s'e more haberin ti të takove ti çunat? U kanë lutur dy tre herë aty. E, o, po ky ç'a Ai bën valla? ai ishte ai ishte ai parkimi aty? Ai parkimi, e pe atë parkimin që ishte bë aty? Sekret valla. Po fare unë sot. Pa pe i parkim aty në gjithë me Si budalla. të grongë buk, Zë gjumi live ashtu, ë? Na mëre. po. përballë taksive. Po të kishe shku aty ti, do ta kishin dhënë ato, do të kishin dhënë dy pula i kaposh. Si ka mëre. Ismail. A është e vërtetë Klevisi tek filmi Golden Brother 2 ke luajtur në skena erotike? E, po ti ngele duke lexuar komentet andej valla. Po më rob shtëpi nuk ka dhënë gjatë në skena erotike valla. Po çfarë të flasin? U bajatëm këtu. Po s'ka ndonjë gjore, edhe më më pa lutë. S'ka gjë valla, po kuç. O Klevis, qa po pi? La Stella. E të pi. Mira stella la familjare. Na ikën 2400 lekë do po. 100 lekë bakshish 2500. 100 lekë bakshish, mos ta ba 100 lekë bakshish rëpt. Qa bre travana, qa po thu vllai? Kur ta shihni Klevisin atje ju me skena erotike ti thrisni Qa gjithë the vllai, Klevisin si tash. pastaj. O Klevis, sa pije është në natët? Një vetëm o një ja. Na. Një për zotin, pse s'dau piu, dhe jetë. E po de? Jo, po sjell një qef jo valla. Tregon që ta mungojnë ato daljet me keonin e përparë që vlla. O respekt. Ku e di unë vllai kush i ka shku kodit të shtëpisë e lat në. Po i kanë shkuar vlla se ndoshta kanë menduar se po më çef. Ismail. Edhe mund të shkoj, s'ka ndonjë. Pra te kanë shku se më shkruajti mu kozi o vlla, po he, le ç'a thon këta. Po e di, po të sh- po të vinë vlla çka kujto ti. Po të vinë se s'të vinë vlla. Të vinë ka menduar se mos ka pas njeri në shtëpi, e kupton. S'ka asnjë gjë. S'ka gjë, nesër e keni live kozin prapë. Do bëjmë lojë. Shkruajti mu- o- shkruajti mu o ish parë. Klevis. O Klevis. I shoku im thot bëj lojë me Klevisin. Po po fitum ne thot, nxjerri kaposhin. Po humëm ne, i çoj 50 euro tani te Zoti shtëpia. mirë Ismail. Ç'a bën ti? Qa do bëja jere? Sjell 50 euro te shtëpia. Është nga Fieri. Do Nuk e bëjmë një kuptova, lojë. edhe një valla. Edhe një, thoj edhe një. Do bëjmë një lojë. Po fitove ti, Do thoj edhe një herë valla, si e them, thoj edhe një. do bëjmë një Ka lojë. nesë punë të zemra. Po fitove ti, do të sjelli ky tipi, ky shoku jon, do të sjelli 50 euro ke shtëpia tani. Për 20 25 minuta rruga i po. Po fitum ne, do nxjerrësh kaposhin. Si e ka emrin ai tipi? Është shoku im, është është i Shqipërisë. Po thot Firako vlla, Fieri ja që ke 20 minuta ke në Vlorë. Nuk them kotën. O kalqe, e di më vlla e di. E di çabra e ka emrin. E di Ismail, po ç'a të bësh zemra? Avash avash. Është ka atë çabra ta taverna. Respekt bro. Edhe do edhe ke dhe ke dhe ke dhe i ke dhe i drek aty merr dhe plakën ti kështash ça dush. Por të bi rruga. Qa do mo? Hape lojën. Drekën e ke sigurt ti, daç fiton daç humb. Kur dush, merr plakën, qin ke aty në një rotati, i ke haj Po drekë. bruda, e shef. vërtetë e thotë vlla. Po humbën Gola sa gjithë me ka kthej poshtë. që jarot. Ale Kleviso. Duhet që ka kthyer. Kujdes o vlla. Asgjë s'ka ndodhur me Kozakun, çka ka ndodhur me Kozakun na plasë do. Po e ka, o çabra, po e di vllai, jena bë muhabet. E di e bre se bëhet fjalë, prandaj i thash. Levis, drekën e ke fitu. Drekën e ke të fitume. Tani ke shansin të marrësh 50 euro që merr tani live. Maksimumi 30 minuta më vjen dera e shtëpisë. O Ismail. Do ta hapin. La ka poshtë. Po jo, shoku, jo ta ekzekutoj. Ai thot ta nxjerrë në live o vllai, pse e kam shokun e njoh. atë. E di çfarë thot ta ekzekutoj vazhdu këto la intriga me bet 1500. Bëni mute që besim për Kozakun se na lodhën me rreth shtëpie. Jo, se s'ka nxjerrë ka poshtë më. Po e nxora një nga poshtë më, më the nxjerrë e nxora aty. Jo vllai me bast. E nxora një nga poshtë, po më ka Po, poshtë. po si dihet e nxjerr, ndoshta edhe fiton, fiton 50-shën. I thotë Kesh nxjerr vllai. çakallin live. Ç'a çakalli jo? Dhe ato on fire. Ku ka çakall ajo çuna, ç'a thoni? Ka poshër, jo çakall. Moderator on fire, o bro. Bie shi jashtë, prandaj se nxjerr dot ka poshtë, më se është në hotel. Ka lag, janë lag penat. Po bie shi jashtë. Çfarë është çakalli? Çakalli është një kështu si tip, ti unë jo tip I kryer vazhoj unë, ka kështu tip kështu tip Si tip qeni. si tip qeni po. O Klevis. Ta hapim Klevis. Ë? Ha, jo, se nxjerr ka poshtë unë kot. Janë lag penat, tha Klevis. Çdo gjë shok, preferim ndoshta edhe chat. fiton. Super zemra. Timi, thot, orë, thot, kam një fiksim me ty, thot. Dua me trafi e për shef. Kur, kur dush më vllai. Kur dush që më Si kishte emrin? e? Timi. Kur Timi, dush më vllai. Timi më shkruajti dhe mua. ore. Më shkruajti dhe mua. Babale jam i fortë se ty thot KLM. Okej, thash unë KLM. O, to. E, plotësoje dëshirën. Do ta hapim Klevis. O Elvi. Do ta hapim. Hapim, hapim. Me dënim. Hajde, la Qa kaposhi, la, la po lera sa po, e më çaj. la kaposhi, la 50 euroshi. Me çaj kemi? E këtë sigurt vllai, mos kujto se bëj shaka. Mos bë të bëj bet djali se daj. Për zotin e këtë sigurt. Poli lojës, futu i aktivitet. Po ku kam nevojë unë të Po ku kam nevojë unë për drekë, Allah, unë kur vetëm fier i kam gjithë miq e shok. Ore, shok, drekën e këtë sigurt, drekën hiku. Ore, do A të ja japi do 50 drekën si për qef. 50 euro do të japi tani Ore, dhe kjo i drekë. është për Po respekt. shpirt në zemër, jo kështu kot. Dreka, dreka Mua është bretën e ti la Po valla, po ku ta fus Fabio Po. Lalën në burra, jemi katër veta në Po, tash. Ku ti them? A ti ke unë? dreka, Ti ke unë të futet Fabio. dreka po. është Po dreka çuna po është ikë për unë qef, fusi për Fabio, respekt. fusi Fabio Lalën, o Olzo ikë. Dreka, jo, jo, prit. Dreka është për Do qef, shkosh për ti, do respekt. shkosh. Iku dreka, maroj, s'ka Po na lidhje, lodha as ka me një të fut Fabio, ofendu, fut Fabio. Ku ta thjesht fut për Fabio? qef Na është. vetëm kemi katër Pa, euro. ore, e nxora një herë ka poshin olla tani, radhën e parë që e nxora. E nxora, tani se nxjerr më. Ty E nxjerr unë ka dush, poshin për 300 veta. Keq e valla. Po pse e gjoni ka poshtë jot? 15.000 lekë shoh. Ta është ore? 15.000 lekë. Ish ka poshtë Topexhi, Karderat. E, o, Beqis, lutem shumë, mos më shaka poshi, se ka poshi, ky tha, ky është është ka poshtë malla kasre, po. ky shoku, ky shoku thot Aman. rritet beti 70000 lekë. Ora hapi thot i shoku të lozin për qef, kështu. Ka po ka poshtë jot. Sa kilo është? Po vlla, gjithë ka po, do me pa ka poshin e ka fiksim o shok. Mos më ofendo ka poshin, Klevis, lutem. Babali ata rroçka, ri shtri babali, nuk më do ka poshtë. Babale në Po shtëpi, bie e? shi jashtë, babali. Po është Po zgjidhje. ri edhe unë, valla, po bie shi, po bie është diell jashtë. Si tha? E, si tha i madhi, rri në shtëpi babale të rroçkën, tha. Babale la shtëpia. Një minut, një Ore minut ri shtrirë punë. thash ore, shtrirë. Ha. Se tha se Pa më je si në po ti. shtëpi ore. Tha se tha se ma bënë si punë njëri tu erdhi këtu më tha valla, tha ku je aty, tha më në shtëpi po, i thash sa ke marrë me qira, 1000 euro në muaj thash. Sa e bukur qenga. Sa e bukur qenga, tha qenga se ato trenat kështu në lart, tha se shikon të pjesën Si sipër. vjen o vllai. po. Shikon të pjesën sipër gjithë kështu me hark. Si duke ke pas ke, si duke ke pas kamerën afër ti e ka djalë që shtëpi, që ke Pra e kisha këtu unë valla. Pra si si duket kjo këtu lart. E E, kupton? aty Duket duket pjesa si sipër. shtëpi. Në autobus. Duket si ato, ashtu tha, duket si në tren, më tha, mo vëlla. Timo. Sa se Po, shtëpi bukur apo nivelin si në tren. 24. A gjuna i gjurë, bur. Edhe kur të kapësh të saj. Unë gjuj. Servis 70.000 lek oferta e funit. Olla, hape, do të hapim kështu kohë për qef. Para një dënim tjetër këtu me kaposhin nuk e hap vëlla. jo. Po tjerë me kaposhin. Ja, vlla, çon kjo, lojë kështu. Qa dënimi? Unë 13 pikë në gjujnë, 13 O pikë. Klajdo, ku je më rëna? Ku je më rëna? S'ke ardhë këtë radhë te? 75 e funit Levis. 75 euro, o Glevis. I thon tre aviona me rob shtëpie. Tre aviona për i ka poshtë në qifsh e O Klevis, sa lek bën kaposhi? Çe çe 500 thëri, çe 500. 500 me rëmë shpje, zihesh me 500 kaposhin tek e motrën, tek, po, po, prosis, E. prosis ka kaposhin vetë dhe se Dale, të bën ore, brenda. po më flak tash, po filloi e tjetër. O vlla, 500. Po prit, prit, po dale pse u azarua. 500, E, për vllai, 500 zihesh me vëtë vërtet. kaposhin tek e tek tani E, s'ti. 500 ja. Mirë, çoj 500, hape lojën. Me 500, hape lojën. Të nxjerr kaposhin. Po, po, hape lojën. Me 500. Dale një sekondë, prit një sekondë, unë s'kam gjë. Prit një ti flasi të kollit e një, Nazaro. 500, je dakord? Po, re dakord, valla, ç'ke Po, të jap me vini jam, 500. Me rob shtëpie 500, ç'ke hap lojën. Po ç'pun ke ti e foli ky, na i Ato vesh ti. 500, hap lojën valla. Ua, ua, fillua, hajde ti. Ky thot, Okej, ky thot, mbaj se kemi lojën tani. në lojë, në lojë. Klevis, ky thot e funit, 75.000 lek edhe një pul. Ta qi kaposhi. E funit, vllai. Kjo Po, ishte po, oferta e 75 funit. lekë një pul 100.000 lekë po t'jep tjetri valla. Se e që mo, nuk ka më të më, do me thonë oferta funit, kjo është, nuk vjen më. E sigurt? E si 100%, Për çfarë po ky kot? 100% atë. Ai kaj. Hape, u hap, u hap. U Çuna hap, vetëm se atë. çuna Like ishte po, 75.000 lekë vllai. Tre piksa, tre piksa, tre piksa. Po e mora Ore, unë, se nuk ka zgjidha nevojë, poshin, ta Ju dish. çajini këtu të gjithë, vetëm Po, s'keni jo, një herë të po, humbë humbet këtu. e Pa, pa, nxjerrësh. edhe unë dhe na unë dhe na Okej, po i Olci. fitoj Ju lekët? që jeni gjithë që Po, s'keni po. pikë, ju që s'keni pikë fare, vetëm Çuna, shkeni një herë të fiton humbë këtu. 75 lekë dhe i Vetëm pul. një herë, e shkyl një herë, iku Një tre sekond, pikë. po unë balojnë, do nxjerr kaposhin, i fitoj lekët? Vetëm Normal dorez. që e Prit fiton. tani, tani, tani. Jo, Prit jo, respekt. vlla. prit, Ori prit, truj prit. zoti. Iliana, je këtu ti? O, Dorez vllai, po ta po bëj dysh. humbet nxjerr kaposhin, ti s'ke çfarë fiton. Do të duhet me fitu, duhet me fitu që të fitosh lekët. Unë pas kam lojë me Olcin. Kam unë. Shpërndani live-in çuna se na na mori një pulë dhe 75.000 lekë. Një suna burra goca gra. Më një lagje gjithë. Like çuna, çuna Më një bënin e lagje goditje gjithë. tani. Ce, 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 ce. Babale, na iku pula me gjithë 75.000 Vetëm lekë. e vend vend tre pikë s'bën aty anë të strugë. Ore, e të marrë një 75.000 lekë e një pulë të qiet motrat. Të filloj ka poshtë, të qera si pulën, i qi miun. E vetëm do ri ka poshtë, ka një pulë. E, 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 ta shtovi ofertën edhe dy vezë thot do të sjell. U, u, hap thesi. Edhe dy vezë. Nere ka poshtë, po prit të bëhet nëse do ta rrafim në këtë që të marrë ka poshtë. Aha. Me sa po shohën s'do kollitet duket. Çuna lule, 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 lule. E, Gati e ka. tre veta na vllai, i lule, gati- lart poshtë, Gati e mua ka na direkt. na peqinsi. O peqins foli çik të ka vlla të marrë Çuna. 75 lekë. Foli Foli çik lojë, lojë se lart ka vlla. Peqin foli lojë se ti do marrësh dy vezë. Foli si janë të dy ata. Sa të hapet erë dyshi direkt dorezën. Sa të hapet erë dyshi dorezën. Dorezën. Hajde, hy për herë dy, për herë dy, për herë dy. Lart poshtë na mona peqinsi. Dorezën babale. Sa të hapet erë dyshi na mona peqinsi. Ju që jeni andena peqinsi. Mytën mos na lëni. Çuna për 2 për 5, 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 çuna goca, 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 çuna Po goca, çuna struga, goca, çuna goca. respekt. Por Çuna dytë. goca buta gra. Bingo. O respekt bro. Bingo. Bobe. Bingo çuna buta. Or not. A ta marr pulën apo jo? Po vlla, bojnë ai goditje se Tuna, për 2 për 5, Jep. për 2 për 5, për Ec 2 për babi, 5, ec babi, për natë. 75.000 lekë, ta marrë një pulë. Jeta. Qira si ka poshtë pulën direkt, zjarr. Po qa thu ti, o Lëre vëlla. ta, ndajmë O pulën respekt për bro. gjysë. O, o, vëlla. Na ndajmë pulën Për për gjysmë, natë. po ne s'da valla, unë dhe të ta qira si ka poshtë pulën ti thotë ta ndajmë gjysmën. Po e ndan për gjysmë i bish ta theri. E nga unë dash kanë të Ta humbë. therë, ba, ta bjerë tërë, më. Po tek pulë do dërgoj, do dërgoj 100 pulë. Po ndajmë gjysmë të paktën. Bërtas. Rruga, respekt. Nati. E, e, Vera, na i jeni e gati. dyshi kohë valla. Runi funin a vera. Na iku heredishi. Tash ja çtre jemi herë. O, po vëm mezi vdiqa rap. O, se kam lojë me babalen, e kam me Olsin, ë? Qa thua shoku? Po ja, re, e hodha me ai po thosho, një pulë dhe 75000 lekë. Jemi Ja. dyshe dyshe këture. Jo, jo, ashtu thaj. Kështu tha Olsi, Olsi Anzari vlla. Dyshe dyshe re. Po po jena Po ortak. mirë, ope, kam lojë me Olsin, ti je me Olsin, unë jam me me Peqin. Bravo, se është përbën ajo punë. Edhe po unë ma prapi fitoj unë 75000 lekë apo jo? Sa kështu e la? Jo, shok, po humbe Jo, jo. 75 lekë. I lave duart, po s'fitove. Qa the re? Jo, jo, i thash Olsit, Olsi, A vllai. li fitoj Lamani tu? Po shok, po humbe lojën, djer ka poshin. Po s- po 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 unë me lojën. fitove me lekët edhe pulën. Karin pjesa, ja ndryshoj kjo muhabet. Sa ndryshova unë për për zotin nuk e O e dora ka poshin, po ja qifsha jetën po dora ka poshin. Po pse? Nxjerr, tani se nxjerr, tani që the kështu se nxjerr fare. Po pse çfarë thash unë? Nuk e betohem. Po ai na para por the valla, edhe po humba e fiton dhe 75000 lekë. Jo, jo. Edhe pulën. Drekën thash e ke të fitume. Kur dush ti hik po shef. Drekën, e ke tha, paguar drekën tha me ke unë. fitume. Jo, lekët, o vlla. Drekën e ke fitume, tha. Kur dush drekën e ke të Po, paguar me Klevis, unë. ashtu tha. S'ma shtroj vllai. E kena shok Olsin, po Po s'ma unë i lave duart. Po unë me dil me kaposhin aty edhe edhe thuj peqin do zgjesh tek e tek me kë. E jo mirë, drekën e fiton ai. Ore, na gjy, na gjy, të marrë një 75000 lekë unë, të marrë një pulë. Ai kishte thy kajin të vis. Hop na rriti sekond. Po na Po pse stoni, po pse stoni valla, o Klajdi. Kush i shtoni sekondën? Kishi ka Sheve me njëri, fut e me kam, vlla, kishi ka sheve kundra njëri. lësh ky. është. Klajdi, ku di unë, Klajdi edhe aty. Sheve njëri e sekondat e fundit videoin e me lënë. Si e Ta mora bëjmë lojën, na. Nazar, ta mora lojën. Qa loje more, ta shoku? Po qa, 600 pikë është Nazari, 645 pikë. Po Qa thua o shoku? Unë jam 700 Po qa e po qa. Na E, mos zaj flisni. 8000. Mos flisni. Po ti the deri tash edhe unë edhe ka peqinci. Valla, kisha lojën me Olsin, Olsi, e kishe me mua Po lojën. apo? pse fole për Ore, nuk jemi tek e tek, jemi dyshe dyshe, o shoku. Po ç'më duhet mua, ai hodhi bastin me mua valla. Okej, po si the ti deri tash? Dhe nga unë dhe ka peqinci. Si ka poshin të visë ja tani ta shohim. Qa ka poshtë jo? Jo, ma s'ka lidhje se jemi dyshe dyshe, o vlla. 785 pikë. Jo, jo, na nxi ka poshin Po, Klevisi e ishin kemi dyshe. dallavere. Jo, jo, se nxjerr ka poshin unë valla, qa. I si dallavere çi e Klevis. E ka me Olsi, thash në fillim unë babale, po dëgjon ti kur flas unë? Jo, se the fillim ti, jo, the mes lojës, o I shoku. thash dhe Olsi, të thash ti Olsi, të thash. Jo, hajde jo, këtu, nuk e the hajde. tek e tek, ti, se the tek e tek. Hajde Ishim këtu, dyshe dyshe. hajde, se ti je vllave dhe ikë. Ishim dyshe dyshe. La ka Po, poshtë. po, po se nxori ka poshin unë ika, na mbyll live-in e shok, s'rrim në live. Do ikësh ti. Do ikim rob shtëpi, çfarë ta me ne? Klevis, për zotin, ashtu jena dyshe dyshe valla. Po se po gjutëm këta ashtu s'gjushin fare. Ka dyshe dyshe, unë e mora vesh me këta ti si flet fare lojë, si karim pjesë. Po valla, që lojë të më Po zot. se si jam vetëm. Jo do dal, do dal ta mbyll live-in fare shok. Na ikë. Ka gjurek njerëzit. La ka poshtë, për lejl njerëz. Se ngjyra ka poshtë. Vlla, unë s'kam hallin e njerëzve andej, kam hallin ti të fitoj po ti fitoj punën këtë dhe lekët. e kupton? Do të hallë ata njerëzit e mi nuk kanë hallin Vlla, ti ta Po Ai, jam unë ti, unë e kisha lojën me Nazarin, Nazari Po po. valla, ti nkoje. Ti nkoje. Ti je në rregull me veten. Nazari filloi gër vër gër vër. Zoti Çela. La ka poshi. E, Bojë dhe një t'ja marrë Klevis lojën ta fitoj pulën. Do të nxjerr ka poshin një herë, pastaj të bëj prapë. No, po, po, zyrën, ka si ka, si ku që po të Po, ta sa bëj prapë, do lojën gjuash ti tjetër. e vlla? Do gjuash apo jo? Kush e? I kem korçët si shokut. Gjuana Po na vlla, po thot, gjë këtu gjë. Po thotin shoku im do ta marrë ai lojën. Po e para punës do të bësh lojë, do të nxjerrësh ka poshtë një herë. Qa ka poshi o vlla, se kisha lojën fare me ty e kisha me Nazarin unë. Ton ti apo jo? Unë jam Jo, jo, dere fare. Jo, jo, o 705 respekt pikë, bro, jo, Nazari respekt, respekt bro. 645 pikë. Respekt bro, jo, mos i gjuj. Mos i Jo, gjuj. jo, po priti e prit o vlla. Ne, nuk do fitoj, nuk do ta fitoj lojën. Ta humbasi, bëj çfarë doj. Për zotin që e loja kështu dyshe dyshe, se ngjova unë që po thoja, edhe nga unë, edhe nga Peqini. Folim drejtë, nuk ka. Po, mos hum kokot, laga poçi, la dora, La pula, la dy veza. la dy veza. Po vlla tani unë e kisha lojën me Nazarin, Nazari kish me mua lojën, e peti? Jo, jo, kishim dyshe dyshe lojë, nuk e the që fillim ti e the Po mes mirë, lojës. dyshe dyshe jemi, po e kanë që lojën me Nazarin, ka që Po fillim. ta kishe gjë mu, harroj se kishe marrë lojë prapë ti, se thosha të mive unë i gjurin në Nazari. Prapë se kishe marrë lojën. Nëse dinim pse ne na bash poçin ti? Ah, se jena dyshe dyshe, mos humim Po kokot. pse vetëm ti ke njerëz o që na bën kështu koti o vlla? Jo, nuk e se kam vetëm unë edhe ti ke. Se vlla. bën kot o vlla, unë e kisha lojën ta thash që Jo, ne nuk fillim. kam vetëm unë njerëz, po bëj koti, thoj edhe ti tu. Ore kisha lojën me Ti Nazarin, thuaj, o o vlla. Nazar, hajde çik o vlla. Po shoku, pyet njerëzit, pyet e komentuesit tu, komentoj edhe të gjithë. Ja ku janë njerëzit, që jam gabim unë, vlla dakord, do vit do t'jap unë ato pula, ato ato lekët. Mirë, Olsi tha dy loj, dy loj tha Olsi. Ça? Dy loj tha Olsi në fillim, dy loj. E jo se di unë ato sa të tha. Ja do vi këtu, prit, O, prit. o, babale, dy lojë. E nuk e di, di Olsi sa lekë ka thënë. E, o, më klevi, sa lek do ta therësh ka poshin live tash. Kush do therë ka poshin? Tash. Kokër leku i kam fshi rob ta dhe buk thati i kam fshi. Po pra, za bëjnë tek e tek, Se za kam bëjnë marrë tek ka e tek. poshin për ta therur, e kam pasë për pjaçere. Tamam. Nuk e se. Ri aty si pasha, qera si pulë. Unë se kam marrë ka poshin për therur. Ishte për therur. Si ja kërkoj e E ke ka posh fare atë. E ke për fare. Nxjerr ka poshtë. Qa ka poshin? Prit vi ky zoti Alli që hodhi bastin. Ka poshtë la kiki kiku. Prit vi Nazari vllai, zoti Alli që hodhi bastin. Ka dy dy lojsha ka thënë. La kiki riki kiku. Se se ka nxjerr nga poshtë akoma ky. E sa lojshe te ti? Një lojë. Ua, sa gënjera. vlla. O klevi. Po pse gënjen the dy lojsha? Ja the dy, dy o gol, dy. Ja ku Okej. ke peshisin këtu. 20000 peshitë atheri. Hajde dy. A Dy, ke qe. dy. Okej. Tani, shi e kemi lojën vlla, kemi unë e ti tek për tek le të Jo, jenë jo, çuna. dyshe, dyshe. Dyshe dyshe o shok. Ti gjithë Po sekondë se ti sekondë. hodhe basin me mua tani. Klevis, Po, apo po, thu po, dy për lojë jena ti? në këto, për ta Apo thu dy lojë ti shok. Po. Tash i thu dy lojë ti tek e tek thot. Dyshe dyshe pra. Unë e Dyshe, Nazari, dyshe. ti me Peqinzi. Në rregull. Ha, do më këtë, A kemi doreza, kemi doreza, kemi doreza? Në çuna mos ta leni me pas me E pas jepi një poshtë. fjalë vlla, se ky babale na i ti. A kemi doreza, o çuna? A E, kemi doreza? babale, ç'a na bën koti? Fillove edhe ti tani. A kemi doreza? Qa ke, vlla, po pyes a kemi doreza, mos i pyesëm. Bëni like të gjithë. Nuk do e kanë lënë pa të folë. Po mos on. Do të të në hu. Ja ka marrë nga të loja. Se do të më marrë këtë ponin ai Bëni goditë. like se jemi me zero për ta vlla. Po, dhe tha, ponin ai Ka goditë basin në në dysh. Nazari. Ponin ai goditë në dysh. Like, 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 like gjithë. Ta vëmë je, ta marrim të lojë për finale vlla. Ta rrafë Le edhe ta marrim të lojë që të bëjmë finale vlla. Jo, jo, këtë lojë sa marrin dot. Ky që nga peshin si im u klep, po po vllai. E pa e ke pas ke patriot vlla, për zotin, respekt. Po më komenton një këtu vlla që vin me gjuan vlla, e pas ke patriot peshin. Nuk e rrit sot. Ky që nga peshin si im për zot Levi. Tu në vërtet është i lule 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 lule. e? Zoton li. Ora, a kena doreza, o njerëz? S'komentoi njeri, Allah, kena doreza apo jo? ore? Respekt bro, shih mos ke doreza. Ore do bësh një klajë ti tani o ti Olgir, ti që po më thonë të mashtron dhe bën. Po ti mo çik me tre pikë e la, se s'ke mundësi e la. Leri kari në pisë kota vlla, me llafe. Ja malla ka të përse. Jemi 1-0 për shah, vlla, ma shënoi syet finalja. Ja ka poshtë, herë tre. Bobe. Daj, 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 ane na peqin s'po. Çuna ecim çik për tre, për tre, për tre, për tre, për tre, për tre, për tre. Gjoni në gjë. Unë s'kam s'më jep kinezi. O çuna. O, just only. Ditje për tre është. Tap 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 tap. tap. Shpërndani çik live-in valla. Shpërndani çik live-in, boni çik live. s'kemi Çuna bo ecim çik live për tre, fare. për tre, për Si tre, e zjarr, për e tre, duhet për marrim tre, të për tre. Jeni lojë. gazën e Syemi tigrin për që të finale, mos ka marrë vlla. Just only, bobe. O e toja. Bravo, bravo, Vera. O respekt bro. Po minohet ka boshi me pulën. Y, ec, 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 na ikën. Herë tre, herë tre, herë tre, Edhe herë tre. 500 si do të më Ec, Çuna ecim për tre, për tre, për tre, për tre, për tre, për tre, Shimoni për tre, qit në për pak tre. gjithë valla. Ec për herë tre, ec për herë Kaloni tre. O Lazarati. O, si mua se Po ec sa marrë të lësh syem O për just only. finale. O Lazarat. O respekt bro. O Vera, mos na leni Po për herë tre, 9 sekonda. janë. Për herë tre, për herë tre, për herë tre. Just only. Shohim ka Shkrebe njëri ta mbrapa valla. Qa ma shkrebi me çibuk kot ma vaj ka. Shkrebe njëri ta mbrapa valla, shkrebe. Si bujqët gjojnë ty. Leli shok, respekt, çuna ka. O Lunel. Për zoti o shok. Pas ka Lunel Po thot na tash. se si ta bësh lujë tek e tek me mua ti, po dyshe dyshe kështu po. O Klevis, o ti. Lunel, për zoti o shoku. O Nazar. Që si na bësh lojë me mua tek e tek, se normali do fitosh i shubu, se do më e merr babalja tani, qa? E bëjmë si të dush, bro. Se tek e Si tek dush, me për nos ka të bëjmë lojën, Allah, të ka poshin këtu, çfarë tallën ju tash, tallën me ne. Ka poshin do ta nxjerrë këtë dorë. Po në çfarë jemi tu kalla biskota valla? Çfarë është kjo tek e tek? O ti Klevis, je mirë ti? E ke vesi këtë, hajde ikim në tek e tek thot. Për çfarë jemi ne këtu Ka valla? poshin, ka poshin, e bëjmë në, ka poshin do nxjerrë këtë dorë këtu, po. Bëjmë në një lojë tjetër, po deshi Klevis. Po jena dysh e dysh, o vlla. Në fillim nuk e pranoj. Çi jam modër, si si, si jemi në tavolinë tash, do pim ne birë, po hajde ikim ne dy lëmë këtu. Po ju jeni të tre, unë se nëse jam, jam tek punë, ju tre. Çam nuk po Si ere, gjujnë. o shoku, 500 kam shumë pikë nga ty, dhe ka 2800 pikë, o plak. Mos na leni të ikë, të largohet as me pikë që mos ketë bëjmë më fol. A, o, da, mirë. Ja marrin do të lojë, syemi për finale, ja marrin do të Na iku lojë. Avera, na iku Avera. Po basu. Avera na iku. Kur ai ikë, çfarë po thua? Tet, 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 ja marrin do të lojë çuna gota, e, tet. Çuna Tet, goca e, po mora burra të gra. lojë shtjeni për finale vlla. Po, Po e Po mora një pastaj qim si kë po like, pasin s'kemi atje, bo vlla. like fare. ashtu Po i e bi. mora të lojë shtjeni Na për u afru finale. Avera. Mos Tani na është leni më mundësia, afru, s'ka më hiç. mundësi, sekondat e fundit janë, shkeve njëri. Avera mos e leni më na u afru. Ikë më, ikë. Shkeve njëri më, më. Ikë unë. Bingo. La ka poshi. Për zotin e punës si dhe tani këto. Pa ka poshi doti, ta nxora para partie, unë ka poshi ta nxora qyp. O Klevis, ama, pak kështu Si të dhe la zotin e vera. punës tani. O Klevis, janë të lëtë për qef. O vlla, nuk ishe ti, ja nxora Olsi, tha, nxire ka poshin e nxora për qef. Se ka parë 500 si pra shef. E nxore, e nxore me Se kam me pa, zor me pardon, ka se poshtë që në ngjyrë Alex ka. Vishës. Qa thua, ta nxora partie këtu ka poshin për qef kot, pa asnjë gjë fare. Jo, jo, e nxore me me prezantu me ka poshtë në Alex Vishës. Jo, jo, the ti nxire ka poshin, the ti. Për O Alex Klevis, Vishën, ama jo. sa i lasë, o vlla. Vllai, tjetri Se kemi thot pa ne, për kokë ore se kemi çuna, pa. thot, Po thot, Tjetri do po unis, thot respekt, po thot respekt, jo bro, po thot se kam parë unë që po gjuj thot respekt apo. Ky që respekton dhe ty Klevis. Si? Ky që respekton dhe ty ky shoku im thot, se kam parë unë që gjuj thot. O mos son. O Klevis, ha pra mo. Klevis po harxojmë njerëzit, nuk na gjujnë më njerëzit shumë me bë- me me tall trapin. Lana. Për zotin. E zërë 2 minuta, ne të marrim punën, hapim lojë me me pulën, po thaj. E ç'ti bësh këtë? Ç'të të bëjmë? Jera, dy sekonda. E vurin sedër ai respekt bro s'ke plan të zgjidh. Tani deli zoti punës. Mos qesh po ti peqin, ja. zri serioz, se ti je ortaku aty. Në fal. Je ortaku aty, do ti ke humb, ti të nxjerr pulën. I ke kap pulën si. La kikiri kikiku në në motër. Nuk dëgjohesh. Nis dallaveri vlla. Ç'do dallaveri vlla? Ky peqin si ky e ka fa. Ky peqin si ka fa. Po ti edhe ti je me këta, unë e di që je me Jo, këta. për zotin unë qesha, thash na fal. Unë humb. E di, më tha babi mu. Qa doni, doni të nxjerr kaposhin ju? Peqin si sill kalastrejn peqin. Ai, tani, tani nuk e nxjerr kaposhin. Tani do ulem këtu se nxjerr kaposhin fare. O Klevis, po O Klevis, tani nuk e nxjerr kaposhin botë, valla, fare. Klevis. Pse çka ke? Jo, se nxjerr. Pse? Hidhuni për pjesë, bëni qa doni se nxjerr kaposhin. Shi. O me, Pse, re? o o okay, ish ish kapelën bëj kikiriki. Ore fare dhe në fare, se nxjerr kaposhin fare. Mirë, të vjen mirë ty o Klevis sikur të fitosh lojën e thotë ai tjetri, ok, tani që tani që ti paske qenë ortak me këtë, unë s'ti jap lekët. E, sa veta, s'kam, s'kam bërë dënimet mua, unë kam bërë me miliarda dënime. Po i ka shoh se s'e ke burrë, s'ma ke fjalë. Iga. Hajde ikim, vajde Elias. Iga vllai, ç'a thotë s'ma ka fjalë. Iga. Hajde vlla, çao. Ç'a thotë ja, ç'a. Ti s'ma fjalën ti ç'a. Ç'a jena ne këtu palaço. Ai iga ç'a. Hi Olci, hi Babale. A do një me lojë dysha? Pa Kena po pak. pres. Po presim dikë se dolën policishin prapë, Alma. Okej, ika, unë paqem. Fabio, hello. Ika, bye. Ciao ciao Alma. Si jeni çuna? Iku. Ç'a bën vllai, ne? Okej, Viorel, do të marr në telefon nesër. Sa të grajmë unë për vetë dhe të marr në ty. La kikiku. La kiki kiku në në motër iku. Sharmalli pajn, Sharmelli pen. Pen. sharmalli pajn, mal picash. Iku la kiki riki kiku. Alma iku me vrap. Pse iku Alma me vrap? S'po ta punë më Alma. Po naja. Po iku vlla se dalën në tek tek e mu, këtë s'isha vetëm. Ah, unë thash se unë gatru me Peqinsin. Se lloj dallaverësh ka ajo vlla. Se do Mos u gatru me Olcin. E. Hajde unë me Olcin ti Po, fape me çka ka si rri serioz o vlla? Bashkë ja bashkë. ti fape me këta të rrafim njëra, po se jeni shumë të lodhur. E, pse rrin kaq serioz ki Olc Nazari? Një malla ka serioz, një malla ka serioz me një dibran serioz, edhe një dibran jo serioz me një peqins. Jo serioz fikse. Zoti Nazari, Sharmelli pen e pëlqen. të fol hiç kino dhe Zoti Nazari, se di çka ka. I ka ik zari vlla nuk pa la kiki riki kiku. Qysh ishte ajo? La kiki riki kiku. La kikiri, la kikiriku kiku. Mos bërë më vetë, pa ngjove ti shaka. La kiki riki kiku vlla. U la shan, për çfarë të po bër? Ka gjetë nuse, je mër. Olci, Olci, ja, ja, Olci. Olci. Po më las. Të nxë të nxite po se lojti mirë lojën. Që bëni më ki tani? Gjeli. Ke ndje veten tënde më të lumtur në jetë. Po fate sa të lodh njërën. Po Klajdi rët shumë herë, tre herë një herë se më kanë lind tre fëmijë, edhe pastaj mbrapa vinë gjëra të tjera mbrapa. O zoti Qa Peqinsi. thua, la çan. Mirë, ku je? Borxhe ti, o, o, si ti më ke fut në borxh. o. Ai tjetri, ai Nazari bën si me në mas, na var mua aty. O vllai, unë s'merrem me ju të dy herë se ju jeni borxhli. Po, unë ti kam 30.000 për vete, e pranoj. Kur të lani lekët, atëherë flisni me mua. Pas ka drejt, ne na maga, na maga me turaj. Sa lek ka Peqinsi Olc? 25. Peqinzi më ka 6000. 28. Kurse 6000 dhe 30000, më ka 36000. A bëhet i marrë unë do lekët gjysmë për gjysmë? Si ti marrësh, o vllai, ti merr fajden. Po vlla, Lekët a e mia. bëhet vetë po marr lekët tyre vlla dhe ti jap gjysmën. O ti merr fajden, se ja kam dhënë me fajden unë. ti. Çfarë fajde mos të më ka dhënë afat një vit? O vllai, Dy muaj ka kalu. kam ndryshuar mendja. Po mirë, më me një vit, me një vit i ka dhënë, po me fajde që unë, atë çfarë lidhje ka? Një vit, një Jo, vit jo, ka fatin, më po tha o me fajde. Fabio për një vit që ki ka 30.000, nuk ka as fajde as asnjë gjë. Mas një viti më ka lënë 5% në fajde. Po le, le se kështu ndroni llafet ju, po hajde tash, Mos gjë, më pago shihni fajde. mu që s'ma i kështu, varë se kështu gjona s'më vllai. Po fajde, unë me fajde jap lek. Hajde, Mos leni shihni llafet. mu. O Maria. Ore brother. O brother. Po ku je o brother? Pse na i fiksove prapë o brother? E, po më pata 15, po në shoqëri ulën, sa. Pe qefi që ka bërë çunë mirë, po i laka borxhet. Ç'të bëjmë? Maria, i zemër një pikë Maria. Edhe ko klevisi, hapë. E klevisi se ke mërzita verën, se s'janë mua peta këta. Nuk janë mua peta. Pyeti i çik Olcin. Sa më sa vjeç je Olc? 31. Jo, jo, sa më shumë. Olc. Nuk e pyet, shikoj sa. Se i pëlqe ke kësaj gocës. Sa bre ta vëna, më qa thuhet vllai. Nuk merret go Olci, me kështu Po, gjë. kështu. Me qa? Çuna, eci për dy çuna burra goza gra. La kiki riki kiku po. Na iku la kiki riki kiku. I koroku, se unë s'kam mendime, as jap mendime, unë Po, jo. s'e shoh hallat e maja. Po. Kam nishin halla më rëp shpia. S'kam shkët punë me po. Unë kam 101. Unë kam 204. Lero Olcin sa i martuam, po, po. Po nuk kemi sakat. Gjithë Thotë martuar. Olci, këtë llafë ka thënë Olc Nazari, se kam thënë unë. O, s'e për loj. O, që serioz sot, se qa halli ka. Se qa halli ka, Olci ja brother. 37 vjeç e çuna, Olci ja 37 vjeç. Dori Je jam. po o, si brother. thash. Çfarë thot ky? Gabim ka bo çdo kush, jo O, që brother, ka sha. kush dori jeti re, Po dhe brother? që ka ne të për fol. Dori nga the, Dhe pe është brother? E, riflasim i çik më ka. Palestinë, jo. Ma betë, vllai. Olco. Izraeli është Amerikë, A vllai, pa Izrael. qa po thu peshin du? Edhe unë nuk praka shumë për to. Ore, brother. Për të muhabetin që që po O, flet kush tash. dori je, o, brother? Praka shumë, tha. Çuna, nuk është temë për ta diskutuar në TikTok. Se cili brother logjikon edhe vepron me trunin e Një vet. kuj notha je zhanr. Po muhabeti është që unë se imagjinoj dot vllai, se kuptoj. Qa si marr vesh fare, Po, qa lloj, brother. qa lloj tipi, Olci. qa lloj Nuk janë nuk janë Voni. tema për për më diskutu Po, njerëzit Unë s'kam në për... diskutuar hiç vllai, unë thjesht Jo, e di, e di, po po tham, nuk janë tema as për nuk të e diskutuar diskutoj këto se njerë familja e nuk më shkreto. intereson më ajo audiencë, Ha, ka ndru brother. emrin. Po ça më duhen mua audiencat me hallet e miletit o vlla. Nëse po shohim hallet tonë. Olc Nazari, Allah. me hile na bone. Pse? Se, Po të lëm vetë këtë radhë, se na na ne si tip serioz i pranoj. Unë unë serioz i fitoj lekë, se kështu me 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 bosha kas me një serioz. o, brother. Seriozitet, seriozitetin maksimum, o peqin, sa? Kam po stërvitesh si jam bo ege fare, vllai. Mos o, brother, se ka njerëz. Si është bo, averi. A ka në një tek e tek Averi tani me pas ka bërë. averi. E pas ka Me bërë trupin averin. hekër averi, o, A brother. ka në një me, me averin tek e tek, llogarit. Masi muj Kishe pa ti, pari. kishe timin aty, pse si dole tek e tek? Masi muj e gjys, averi është për për të futur në një kështu në në kafaz. Pa ne e kam Në bo dhe ring. mjekën kështu, se s'desha me u tregu për mjekën, po e kam bo vetë që të ngjaj si çeçen. Hajde në Allias, hajde. E, u shkane. Ajër, Vjeni, vjeni, U Olci. lodhet averi, vllai, se averi ka bo mundje, vllai. që më të përgjigj, të përgjigj babal, ja shku. A Kam thu se bo, më del na njëri tek e tek. po, 5 vjet mundje averi, vllai. Mos do më bëhet Olc, po shko fillon vet. Hes në Allias. Në Allias, vllai, unë Alliasin e kam si lagjen time. O shok. A A që ke në të bërë në Allias e Allias? kam, unë jam rrit, i kam shok, më kanë shok. Pastaj unë e pi kafen ku duhet, për zë, s'na ndalon njeri më kafe. Rodo, edhe unë se unë ku edhe unë ku do e pi kafen te bilardo. Aty ku qethe. Te dera e dushit. Ja, ja. Është puna me pi kafen me s'ta prish kush o bre. E dritarja. Rob të shtëpisë nuk ma prish asnjëri, për kokë plakës, na i rosi, për kokë plakës. Jo, jo, ti ti e pi ku dush, e di unë. Një njeri që pi kafen çeftë, është i marum. Jo, jo, ashtu s'bëhet. Në vidi është burra dhe vrio të vrasin, më rëvë punë. Le që thotë Olsi kështu se në qef. Jo, zë pas shkoj, o vlla, nuk është Tazari. Edhe kollaj me rraf nuk është Kozaku, nuk bëhet sa. Po kollaj nuk është, po prapë turp me rraf, është karagjoz vlla. Kupton, ai di që është karagjoz vlla, nuk është se që Respekt. Po stref ku kush ka të babalet. Po Pastaj ku thotë fiks kush kot stref njeri. Po si hynë në hak njeriu të vllai. Po kari po thot një. Po pivi motrës tave po. O shu është. E, po Kozaku që një mirë, po. Unë pas green kos me Denisën. Kozaku, Kozaku bredh gjithë Shqipërinë vëllai me qenë e kishin rraf. E në taku në Spanjë, Barcelonë, ja ke fut kot plako, që ke mashtrus. Zoti, faleminderit. Që ke mashtrus plako. Plako, që ke mashtrus. Po pëlqen kur do ikish ka Spanja, ka Olci. Ti ti Fabio kur do vish ti Fabio se ti vetëm llafe ke vetë. Jo, s'kam llafe rob të shtëpisë, po ti Po le, di që ka bogë? Ka qenë katër herë në Itali tash, në s'ka ardhur, nuk ka shkuar fare, valla. Po normal që kam shoh. Pesë herë, sa ke herë? Jo, jo, se tre, tre herë, tre. Po, as s'ke shkruar fare, fare, më fare. Po tani unë i shkreti erdha, për shembull, erdha far dje isha në Itali. Po. Kam arrit në orën 10 mëngjesit. Në orën 11 darkës kam marrë avionin, kam marrë prapë në shtëpi. Po që lidhje ka, mund mund vi, ku do që çdo cep të Italisë mund vi. Po jo, por se të vija vend tjetër, për shembull edhe të rrinja 10 ditë, në atëherë s'kemi kohë me me del e me me najt, a kupton? S'kam qejf unë me shqetësu njerëz për shembull për një orë, dy orë kohë. Po la, po punë jenë unë. Po e di more di, po unë tani vishte një në Verona, për shembull, Pse jo Denis, më ka lënë zoti kështu si vari kar se kam qirë jo. motrën tate? Jo, dhe ka qenë. Di, di për zotin, e di. Në afë Kurse Olci kujton se kujton se i kam thënë kot se do shkoj në Spanjë, unë e din e pëlqen si e din të vërtetën sepse s'kam ardhur këto kohë. Është ai, të vija gjem as një 10 ditë shumë. Po të prit jam, ta shoh. Po po. A ma gjetë shtëpinë? Direkt e gjejmë shtëpinë. Po shtëpinë time, valla. Io vengo a Firenze tremenda. Nuk kam, nuk kam hap agjenci shtëpi, agjenci shtëpi, ashtu se më kërkojnë gjithë pastaj shtëpia. Vero che vengo a Firenze. Kur kur të kam thonë, çka kena bë më vet? Shtëpia gjejmë sa të dush, vllai, po vetëm për shok, mirë. Okej. Jo për popull, se s'merrem unë me Jo, po mirë, unë bëj pjesë, unë bëj pjesë e shoqërisë tonë. Kana më edhe pa lidhje, po çfarë të bësh? Direkt më vlla. Ti e ke shtëpinë këtu më edhe po erdhe, ke, jena këtu. Pra, faleminderit më se e di, po është Barcelona. Se bëj shaka se dë vi me të vërtet, po për shtëpi s'kam thënë gjë se Po nga që shoku, e bëm keq me të mshat Ajo edhe ti. shtëpia, Po kush më shani shaj, është se rrit çka me u bë. se me qenë të kisha thënë sak për zotin. Po ta e Allah ta bëf zoti për zotin, sa të mora atë ditë erdhe me vrap, më pronë 30.000 euro, ke nevojë për gjën tjetër Fabio Lala, që duhet, jam këtu, tha. Shki Olci si shef një Ka najt atë gjithë ditën me mua, ka lënë në punë të veta burrash. Unë pa punë jam këtu për çfarë punë. Nëse vëlla në të ke punë tuja është Unë Humbim veç kur gjithë kam ditën. kur kam porosi kafe që i çoj i bëj kaq dhe kam ndonjë punë të madhe. Bëj shaka Anonymous. Bëj shaka. Super vend është vllai Barcelona Bëj shaka. është e lezetshme. Ka vene kështu. Zemra vllajt se bëj E shaka. kush është mirë gjoka, mirë Kush gjoka. më pa shtëpi më burr se bëj shaka. Come on, ka për motrën tënde kishte llafin vlla. E qim të dy bashkë sa të kari. Qa ka ky babale që ndoshta i shajt. Unë i pari ti i dyti. Ta që shajnë apo? Na, na e preve muhabetin tu bë shaka. O të tëja. O bëj unë blloka respekt. Bo, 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 qa ka bogi. Kjo averi ime, këtu ke kjo dhoma ime, valla. Ky kjo dhoma vje këtu bo luftë ke kjo dhoma ime. O kjo on, o kjo on. I kam shkojt të ti, i kam shkojt. Në të ka këtu përgjigje. Po të shkoj. O në live tash? Po, këtu është, po. E, i kam shkojt. Pas i ke punë. Se në ata që kam pagu, ka? Po më kanë qefin nga ai. Nga kala majo zemra. Unë mani. Ku jemi? Ore e di. Beshin, ku jemi beshin? Si hum Ore burri zemra, kështu? qa të bëj? Ha? Si hum burri kështu? Po, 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 po. Jam live me ty. Po Fabio, të shpërndava live-in dje Fabio, pse s'erdhe ti? Kur? Ti në darkë. Dje në darkë? Po. Dje në darkë, a kam qenë live, unë s'kam qenë hiç më duket. Ke qenë, si ke qenë. Në çfarë ore ma kesh menda? Ishte vonë, ishte 3 natës. Ha, tre natë kam qenë gjumë. Në mëngjes. A në Fiber ma kesh mende? Fiber, Fiber. Jepe, i kam hek ato, në- ato notifikacionet që vinë, nuk, nuk duken. Nuk më dalin fare, veç kur hapi aplikacionin, atëherë s'më dalin. Aha. Po, po Si e kam ka adresën? Gëz Tirana, a? Ha? Si e ka adresën? po? Unë e kam Fabio Lara. Ai, Kush? e shohu jo. E qovëm duke Ka fund. një, ka një koti që ta shoj. Ma çfarë po? Se sa Keni më Fiber- A keni a keni Fiber të gjitha? Do jemi mirë në Fiber si Se nuk më shkruaj më. A i ke a i ke mirë në Fiber pra. Hajde. E një minutë, një minutë. Ma çfarë? A do jemi erdhi për për një shtrirje serioze. Se Ne kemi të rëzia vëlla, po unë çohem që në 6 të mëngjesit. Kam ra sigurie nesër për zotin nuk mundem vlla jot, vetë të hënën. Ju e keni të Ku do rëzi. vish ti këtu tash? A? Ku do vish? Unë vi kismet zotit ka d- të martën ose të mërkurën. Ju të tre keni të rëzi vëlla. Shnet. Hajde, hajde ikim mirë në Fiber, o, o Fabio. Ere. Qin hajde. Prejtë se po më shaka, valla, ku më shkune me gjithë të vetë. Hajde, hajde, hajde ikim mirë në Fiber, po, hajde. Hajde çfarë do bëjmë më këtu po. Hajde. Unë se një laj, po baban. Pse? S'kam 500 veta. Ah, ka. Po të hënën të hënën të morë, të morën telefon. Po jo, s'ma kam blloku mu, duhen 500 veta. Po në të pëlqesh nuk një, se në të ku i ka 500 veta. Unë kam 700, 800, 900. Ah, që ka i fon shumë ti. E di, e respekt, e di. Po, Unë po Jo, i të mbyll do do të Tiranë. Po, e kjo mbyll. sa dal. Ku është Lokin? Kroat. Është bërë update i ri o Peqins. Mos po të vi. Po. Bëqin, se ty të kanë heq fare nga fare. Për zot. Po. Se ke bo, ke bo gabime, për ne. Po unë unë s'po ta rru Fiber, o, po tash kemi. Po si futesh? Se qa ke foli i gjorti aty, se më thanë. Ti fal me të ti. E, po çfarë si futesh tash? Se çka kishte thënë ky Peqinci me vërtet, më tha ai më thoi vetë Peqinci mos thoj më ashtu do thonë. Po bro, i ke bo, i ke thonë kështu di, s'ku di çka ke thonë, ti do s'merren lekët, s'më kanë dhënë lekët. Respekt. Valla po tërheqet lekët, theti nuk e di se ku vajtën. Lem në amër, burrë në ora 10 gjisa, lem TikTok. Rëp shtëpie pra. E, fajet i ka Olsi. Olsi, po çfarë do bëj Olsi? A? Nga Unë Fiber që jam blloku, si që si kam. Jo, unë e kam hap, po nuk futem dot. Se ka për vëhet, që ka? Albanes, mirë ja ke bën ti o vëlla. Kam fjetur. Pas jem punë nesër, jo, di nesër do të Tiranë. Se kam punë. Që je pushim nesër. Të gjumë, edhe pak. As, as bërtet burri, se të hajde e fin gjumë. Ja, E, si Loja Nuk fund që- ikin, s'kem çfarë bëjmë. Më pasën 800 veta. Kështu që më ndiqën. Nuk punoj, rri me oksigjen 24 orë. Bëni çik follow në Fiber gjithë Me mos harroni, oksigjen, keni në moj. profil tim. Po dhe, po çfarë jeni këtu? Ta bën çik follow në Bëni çik Fiber. follow gjithë. Në një Të doj unë Fiber tani me babale. Jena për Fiber. Po, po si rrin me Qa mo? oksigjen? A je, a je Bëni sëmur? follow se për ti giga unë, na mbyll live-in po. Bëni follow në A Fiber. je sëmur? Pse ka akoma? Ah, okej, e këtë Tiranë, okej, më na fal për zotin se di. A keni Fiber a s'keni? Shkruani. Ka akoma burra që bërtasin, por e peqin sikur Kush zëhet ka aty sa Fiber, vërtet. shkruani gjithë. Keni, po, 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 po. Keni a s'keni? Ose kam pa më për zotin se këtë tremendën se ndjeki unë, nuk e pas kam ndjek në herë. A bën live? S'keni as pas ato po. Ja, Se kam pa për zotin. ja. Tani e ndjek. Se kam pa për zotin. Ja. Ora di si thot njëna këtu. Thot, thot po ku ka burra mo, se s'ka burra thot si bërtasin. Mirë po. Se mu thot s'ma ka ngrit zërin burri. Kjo e pas ka majt ngrushta burrin për zotin. Varet çfarë burri ka. Bon, Fiber, po, po. që i ka bo burrit mëj? Po, Fiber. O qorri, o basha, o brother. Pak një dolën në app E, po se Fiber. e kishte shit. Unë jetoj I vetëm. ke dhënë ushqim bale në sot, o Dini brother. like tani avera Okej. shpejt e shpejt të bëjmë 100 ka like. Po si kishte shit Driloni filmin sa Gjinofja kishin shpënder, kishte shit vetë në YouTube. Po të bën nga këta burr. E pa është mram, ishte shumë i bukur, më pëlqeti për zotin. Unë i thash, unë i thash Drilonit o vlla, bëj me screen record, bëj kështu që mos bëjnë dot screen record. Ai se kish bë, kishte thash unë, kupton. E pa, jo më e kishte e kishte nxjerr falas komplet, unë e pash kështu në YouTube normal. O Fabio, para se ta nxjerrë me lek, unë e pash me lek, vlla, dhe i bësh, e pash i bësh screen record. Edhe i thash, kur futa në live i thash, o shok, bëje që mos ta bëjnë dot njerëzit screen record, se po ta bën do ta hedhin. Po, Edhe ja kishin bë screen record, Po pra se unë e pash mram, më thonë, më pëlqeti, kishte po, kishte po mirë. Po klevisin se pash kërkun. Kjo film. Është ky tjetër. Është ky tjetër, Klevis. Ah. Po pra Gjinov se ka bë gjatë muni, shkrati gjatë film. Respekt e Ka bën. harxhu lek valla. Ka harxhu lek. Çe pas do bëj? Se ka harxhu lek i shkrati. Po bale, bale. E ju baba. o brother, iku interneti. Ja, ja, no. O bre, çapat. Iku interneti. Çfarë do bëjmë? Tash Ikim. Rrallë. E, a ikim, ora 10 gjys. Po ikim çfarë të bëjmë. Dhe ikim Fiber apo jo? Po po ikim, ikim për. Jo, në Fiber s'futëm dot, se s'punon. Hajde Po të vitu ikim shumë. në Fiber. o. Hajde ikim në Fiber, o. Olsi unë do luj me ty, tha vetëm gjy mua. Po. Po, po, ha. Hajde, unë po futem në Fiber, hajde.